Një operacion i madh policor është kryer kundër grupit mafioz italian Ndrangheta. Në aksion kanë qenë të përfshira autoritetet italiane dhe gjermane. Operacioni i gjyrë policor që synon mafian kalabreze Ndrangheta filloi të mërkurën në mëngjes në disa shtete europiane, përfshirë Gjermaninë, ku janë kryer kërkime dhe arrestime. Më shumë se 1000 oficer kontrolluan dhjetra shtëpi, zyra dhe dyqane në disa lagje gjermane. Janë arrestuar mbi 30 të dyshuar, të cilët akuzohen për pastrim parash, evazion fiskal, mashtrim me banda komerciale dhe kontraband të narkotikëve. Operacionet e policisë u zhvilluan gjithashtu në Belgjik, Francë, Itali, Portugali dhe Spanjë.